Gjendja në spitalin e përgjithshëm në Feriza i përshkon drejt normalizimit, kjo pasi që numri rasteve që po kërkojnë ndihmë spitalore është më i vogël. Kështu deklaroi drejtuari i spitalit të përgjithshëm në Feriza Edon Zeçiri, teksa shtoi se reparti kirurgjisë dhe i ortopedisë fillojnë punën të njëjtën, por vetëm me rastet emergjente. Gjendja është shumë e qetë. Momentalisht ne i kemi 19 pacientë të hospitalizuar dhe prej tyre vetëm 12 janë në oksigjenoterapi. Gjendja përgjithshme e pacientëve është stabil, nuk presim ndonjë përkeqësim të situatës, ndërsa vizitat specialistike kanë rënë dukshëm, do të thonë vetëm në 24 orët e parë kemi dikon 8 vizita specialistike. Siç po shihet, kemi një relaksim të situatës sa i përket COVID-19. Ne kemi filluar procedurat e kthimit të reportave në normalitet. Vetëm ginekologjia ka filluar në spitalin ton me procedurat operative, ndërsa kirurgjia dhe ortopedia, ne kemi filluar renovimin e reportit, lyrjet dhe procedurat tjera, që të ejtëm po shpresojmë mbas kryes së këtyre renovimeve të fillojmë me kirurgji dhe ortopedi për rastet emergjente. Më tutje ai thotë se sa i përket mundësisë të përshkallëzimit të situatës në sezonin e dimrit janë duke pritur rekomandimet ka Instituti për mbrojtjen e shëndetit publik dhe SSKUK-ja. Sa i përket rrethonave tjera siç është përshkallëzimi i situatës në sezonin e dimrit, ne jemi duke pritur rekomandimet nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe SSKUK-ja. Ne shumë shpejt do ta kemi një takim të përbashkët të gjitha spitalet në qoftë se ka nevoj apo jo të organizohemi për këtë val të dytë në qoftë se do të ketë. Në raport 24 orësh të IKSHPK-s, 4 persona kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 në Ferizaj.